Vdes me këtë këngë. I meriton 1 milion klikime kjo këngë. Kjo këngë ka meritu me shku në finale në Eurovision. Se kësh me të një të ndek. Go, Luiz. Oh. Të bënd qo është kërtësesh. Më është bërë fiksim kjo këngë të dytë e fundit. Vetëm këtë dëgjoj, këndoj.